Për përheqjen e imunitetit që të gjithë deputetët të jenë të hapur dhe të barabartë për para drejtësisë. Le ta miratojnë. Kështu që, Ibsen, unë e kuptoj që ka një retorikë caktuar, ashtu si që dhe ti duhet kuptosh që ka ca fakte që publiku duhet i di dhe ne duhet i respektojmë. Mjaftojnë vetëm këto dy propozime, qoftë nga Zoti Pasha, qoftë nga Partia Demokratike, që Kuvendi Vetëm 2018-ta, kur unë kam qenë një organizator të protestës, dhe kur kam pasur qëndrimin e Zotit Basha dhe bashkëpunimin e Zotit Basha me një ndër oligarkët, më të mëdhej, duke na shkel interesat tona, ka qenë gjëja më e turpshme që unë kam parë në herë, se unë kam qenë një njerëz që e kam njoftë në afër Zotin Basha. Gjëja më e turpshme. E ke për rrugën e kombit apo jo? Se njerëzit nuk e dinë protestën. Jo vetëm me Zotit Basha, po edhe Flamur Nokës, edhe gjithë tyre që i ka përreth sot Sali Berisha. Pra protesta e rrugës së kombit për tarifën, apo jo? Një ndër arsyet që unë jam rikthyer të merrem me këto ballafaqime politike nga 2018-a, kam parë se çfarë pashamur është politika. Ka një pyetje. Sa alternative kemi sot për ballë, Edi Ramës? Po, mund të drejtosh. Kam një pyetje, çfarë alternative ke sot kundër Edi Ramës? Se unë kuptoj që risjellja dhe ripërtypja e informacioneve që ti i ke të sevuara, në biografinë tënde, është një gjë që ka ndodhur dhe e kemi dëgjuar. A mundet të më thuash mua sot cila është alternativa përballë një qeverie të korruptuar? A mund ta them? Është ajo alternativë që spaku ka frikë që ta ndërmarr. Cila është alternativa? Ti ke oligark dhe sistem bankar. Ajo që faruni kam thënë ditën e dytë Berishës në përbalje, dhe jam mundu të ja transmitoj opinionit publik, kam thënë, ju në qofë se do një të rëzoni Ramën, do të rëzoni sistemin e Ramës, dhe sistemi e Ramës rëzohet duke i prerë tentakulat e parave, Zotit Ramë. Dy rrugë janë. Sistemi bankar që pastron këto para janë mushnit e sistemit, dhe dyta goditja oligarkëve që merren me pastrimin e lekëve dhe kanë deformuar gjithë ekonominë shqiptare. O, çfarë bankash për ti?